Balistët dhe legalistët nuk kontribuan për shirimin e Shqipërisë gjatë luftës së dytë botërore. Kështu flasin dokumentat historik që drejtori i Muzeut Historik Kombëtar Mojkom Zeqo do të prezantoj në pavionin të cilin do të angrënë në nëntor të këti viti. Dokumenti, si që është dokumenti i marveqës Dalmaco Kulcyra, që dërgonë bashkëpunim në balit me fashizmin, do vendosit e ty do flasin vetë dokumenti, ose themelimet brigadave, si që kanë brigadat partizane. Apo jo, këto formacione nuk kanë këto organizate. Që që vetëve tjo do dali në mënyrë logike, kontributi kolosali pa tjetërsushëm i partizanëve. Të padrejtë e quan diçka të tillë kreu i ballit kombëtar Shpëtim Roqi, i cili thekson se historia nuk mund të vazhdojë të manipulohet nga interesa politik. Mund të rreshtoj disa fakte që janë të njohura për opinionin publik, dokumenta që nuk janë të manipuluara nga arkivat e komunizmit. T'ju përmend për shembull komandant Ysni Lepenicën, komandanti i ballit kombëtar për Jugun, bile në bashkëpunimin që ka pasur balli me partizanët, ai ka qenë komandant i Jugut për të gjitha forcat ushtarake që luftonin në Italinë. Betejën e Gjormit ka bërë Ysni Lepenicë, ku është vrarë Klementis, majori i famshëm italian. Profesora Bazermenji ka qenë internuar në vend të tene për rezistencë ndaj pushtimit fashistë.